baby. Where are you from? Where are you from? Deutschland, sprechen Deutsch. I love you, baby. Shka më rrët kajt, që mesazhe, di mos na hagojnë. Po lele më burë se shajt, është se s'dorim tu shajt me tarë, por e vëri kari. Ti thu shaj me rob qie me në posi ta pelqit, jo kar. Ose ja shi motrën pjell. S'pa mu shajt ka, do bish. E, bëni pak like edhe share. Piqe blogun, i gara qif sharë. Si ka mundësi, kam bo blog ty pjell motër. Hey, do you say hello? Oh, yeah. I say hello, it's my people. Where are you from? Hello, people of Los Estados Unidos. I am number one famous in Albania. Nebraska. Go Wow, Big Red. 4,000 people. Go Oh Big my Red. Yeah. Where are you from? America. Oh, I love America. I'm from Albania. I'm number one Albania here. Oh my god. Yes. Do you say my people in my Go Big language? Red. My language, you say my people. Eh, hello, say in Albania, you hakari. How, how do I say it? You say you hakari. You hakari? Yes, say you hakari. You hakari. Thank you very much. You are so beautiful. Adios. Nice to meet. Uh, you friend, oh, Yes, we have to go. Adios. uh, you have Instagram? A qisha motrën pjell. Sha motrën. Bye. Love you. Bye bye. Qisha rëp, rëp qime. Sha rëp sa ju rrej femnin gjeni infermerore. Ti u shi motrën pjell t'ju shkeli me kam. Kara kurva. U shifsha mo. Ys ju shiva rëp. Motër shqime. Bëni lekë e shes është adresë e re. Është adresë e re. Sa ke pio. O Gres, ta qifsha motrën bir pjellit. Se më ka thonë ky shoku me të shaj. Oh baby. Oh so beautiful girl. I coming with you party. Qisha motrën pjell. Me gjithë party. really want to stay. Oh brother, oh brother, brother, I need one euro. Do you have one euro? No. I like your girlfriend. It's so beautiful. It's have nice body. Oh my god. Yes, you give me one night for me. Yes, I like baby. I like. I like. Qif sharëp princeshën e motrës. Sharëp në pjell. A Ciao kare, që dja fshishit që lishti pjell robshin. Ha, ta shi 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 shkruj karin tem. Hajde shkruaj karin tem, qif sharëp. E, bëni like edhe share, se është adresë e re. Është i shajt me robe që s'bo share. Ta shpërndaj unë se mos e ha shajt me nun. Unë e shpërndova për vete. Qa pyll e kishte më rëpqimja. Edhe jerë, ju kam të shi motër ty që shkonin protest të hap live-in me mor views-a, ju shiva motrat. O shkonin protest aman, mos shkojnë të hap live-in aty si rëpqima, të bëka 2000 vetë në live. Pjell motra, gjajna në protest, atë më rëzuet i ramen. E zërë rëpqima, se na keni qak karin. Të shkun protest aty me hap audiencë, atë live-in me mor audiencë. Rëp shkon. Hajde ma lidhni kajnë, hajde një. Kush u blloku? Lene mos e shoj vari korsin, në burr respekt o vlla. E më qifsha motën o kuk. O kuk. Kuk si qa ke jemi. Një kësa qifa rëp. Ta qifa motrën. Rëp qim se kam qysh dje s'kam bo stërvitje. Rëp qim. S'pa kalon e i pjellë qëtu ta tremi, por qëtu në cep. T'ja qim motrën mund birë pjellit. Hajde ma kap një karin. Adresa modhë, më bërë mi tërhek lekë dhe krejt. I kam rregullu çdo gjë, më ka shku vaj. Bëni pak lekë dhe share. Oh. E, mos ma ha gojë, së të me në familje. O ty të shqip shambel, vari kars. Ruju, pish, ruju, ruju, ruju. Vëll shqimit. Vari kars. O, ka që të rrathu telefonin, o rrët kari. Vari kars. Respekte, vlla, mos mos ora gjë. Ta kam të qi motrën ty Franko. E, se të qi, arab, të rëp të qip, se të kam shajt. Kam tre ditë të shaj dhe të qip sha motrën. Ti edhe rëpsh. Motër qim. Sa ka shku viti që i kam bo thirrje kryeministrisë. Sa ka shku edhe video në profil, se kam edhe video, shih një herë respekt e gëzuar. Kjo është leti shkon për zotin kryeministër Edi Rama, respekte për Edi Ramën, bashkë me qeverisën dhe me kabinetin tonë. A kupton, respekte për gjithë që jeni Partisë Socialiste, ju rrit Zoti. Mos fusni burg. Mos fusni burg. Sa kam bë 8 vjet atë sa burg Shqipërisë, punë përballoj, a shumë burg u keq. Se mbijetoj dot atje, s'ka as telefon, as me hangër, as me pi. Mos fusni burg zoti Edi Rama. Le ta shijoj këtë jetë që më ka ngelja shqip sharëm sa mrapa jam me jetën. Vari vari. Hale çuna, bëni pak like edhe share. Bëni. Bravo, you are very good. Bravo. Where are you from? Austria. Austria, I like your girlfriend, is so beautiful. I like body. Shqip sharëm bjell. Rëp qim. Pjetëm sa se spanjoll dhe rëp qim. 30.000 ka shku video. Bëni pak share, share, share video çuna. Share ta shoh Edi Rama, o kar, se më ka marrë minati. Respekt për Edi Ramën. Pik respekt, rrof. Partia Socialiste. Tamam tipik shqiptar, lëpirës. Kur i intereson. 30 ke ka shku, o, ka të më shku 300.000 se s'ban. Ose ta shoni me original, se ta shoni me fake. Hap parti thot sa që është mërzit, po, na e ka po zoti rrisk. Hapi parti na e ka po zoti rrisk. O, ka të desh të më kryet, kisha një dy muj pa më dhim. Ku ja qivë, që janë përzima të zyshëm, vazhdi të më dhim kryet. A po ma bëshë ma merë në gojë? Rrot kari. Që kam një minut qëtu, o rrot kari, se pas kem di që të cep. O, amico, amico. Amigo, mucho respeto, mucho, mucho respeto, amigo, mucho respeto, mucho respeto. Pjellë rëpsh. Si fsha rëp, tash ka ma herë ky pjellë rëpsh. Mama di bajlata. Çe motori pas e kjo rëpçimen? A? E, ma shpëndoni pak vitin të bëhet gjëra si dalë Edi Ramës. Po se më votoni mu, më i voton. S'lejo më se me procedon kriminal. Bëf mirë ka dhe respekte. Ka të fusi në një mërë burë. Bëni like edhe share, çuna, like edhe share. One of these days, every day I was Oh yeah, yeah, brother, you are music nice, Tupac. Qim sha rëp në pjell. Rëp qim. Na rënqet dhe karë me atë muzikë. Sa të mëjmë kryet me nërë fat. Ku është ai, ku është ai kari, ai qa ka ai? Si e ka ai mërkaj, ka qurrelësi, ta fus me boloj me dënim. Kush do ma ble qatë Benz Shqipëri, më, du ma shi qatë pjellë motre. Na më të mjerë e kam ble 15.000 e jap direkt në dorë. Qatë Benz pjellë rëpsh ta shes. E kam rregullu, nuk është i gërdhishëm. Iku që kjo e persona është ta mrapa. Qa ta shë kari? Hajde ma se pa ti qia rap ti brother kurva, sa ti se pa ta qi motrën në pjellë. Do më të ke blej, pa shka ma rrët karin e kam ble 19.000 euro me nërë familje. Ti thu karin pjellë. Ike rrët kari. O vllai karit. Sa shkoj video, sa shkoj video. Bëni share videos, share videos çuna s'do të më e pa Edi Rama. Se më ka dhënë ultimatum. Që se s'ka 500.000 views atë i nesër mu shinona me kallam. Ika, nuk më shih një mam TikTok. Ika për pjellë në seme, hangra karin burg. 34. Qja rëp. Ja vlen 18.000. Me nërë familje 19.000 euro kam blet makinën. Për 15.000 euro kush doje e shes. Ose pa hap një si puna këtij që hapi Fabio Lala. Kujt i bie fatit more karin byth. Su s'ka loka asnjë mu ja qifsha motrën. As si njëri s'ka loka që dojë. Ja vlen 20k. Unë them 15.000 euro, ti thuj 20 kara. 35 po 2023 do shoku. 30.000 euro. Ugh. Morën qeth kari. 15.000 euro, kush mi jep në dorë, jep makinë në Shqipëri. Me gjithë targat e mia. Makinën e keni top fare 2017, ai 2016 ku ja shivar ku është. Një sekond. Rëp të motrët në zerri, o kar. Thy më fal të hangë shakaj, mos në zerri. Thy, thy më fal të hangë shakaj. E kam shok, o kar, ju që e njihni atë atje, ai e di shumë mirë se me po me e gjë atë unë ja shi motrën në pjell. A morët vesh? Ma e ditë ju, ju që e njihni atë, e keni relacionin e juj, po çka bëj shaka me ta unë, edhe ai më thot mu kari i pidhi, po unë ja pranoj edhe ai mi pranon. Me kon puna, hajde provojmë, po s'u kam qi motrën në pjell. Gasmon janë sytë tim. A morët vesh, se bëjmë shaka, ne mos e marrin për kështu ju se na hani karin. Se këtë këtë bëjmë shaka këtë me shok. Kari, pidhi, pidhi, kari, ma fute, ma shite, ta shita, ta futa. Kari, kari. I ke po lëshula, mër po lëshula, se kush e di sa vet kanë vrarë, a kupton? Edhe me shokët e vet folin kështu fjalë, kari pidhi. As pa folni unë, se s'kam vrarë asnjë deri në ditë sotit. E s'kam për të vrarë. S'pa ma bëdha. Kam frikë burgut. Le që rritu bosh çdo këtë me gojë, po vari gojën kam shumë frikë. Më dhim se tjeta. E, pa e ka sysha qifsha rëp. Unë 5.000 vetë në live, ti mi pje live-it mu, pje dhe rëpshe. Ti mi ishin vetë në live rrimë, i vari karse. Qa vari karse, unë 5.200 vetë në live mi pje live-it, në prish audiencen. Ha. Vari karse.